Do të jemi tani në një bised sa i takon aktualitetit socioekonomik në Kosovë dhe për të kuptuar më shumë do të jemi me analistin politik zotin Xhevdet Pozhari. Faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje, gratësi. Doja ta nisnim në fakt nga ekonomia. Shpesh kritikët ndaj qeverisë në Kosovë, qeverisë aktuale, thonë se kjo qeveri nuk po mban premtimet me të cilat erdhi në pushtet për kushte më të mira në spitale, për rritjen e ekonomisë, për rritjen e ndihmës ekonomike, të pensioneve e kështu me radh. Çfarë po ndodh në fakt? Pse ka pengesa për të ndërmarrë këto nisma? Në fakt ka pas disa iniciativa nga këtë qeveri të cilat në një situatë normale, themi nëse do të ballafaqohesh me një krizë tash siç është ajo e luftës në Ukrainë, ku domosdoshmë indirekt edhe të gjitha kanë ndikuar në tregun e çmimeve, atëherë ndoshta do të ishin të mirë së ardhura, mirë po në krahasim tash me nevojat, me kërkesat e qytetarëve, ajo që ka qenë premtuar më parë nga kjo qeveri, para se të vinte në pushtet, është ashtë si një pikuin e ocean, kështu që nuk mjafton për të pasur një mirëqenjet mirëkit të qytetarëve, veçanërisht kur dihet që kemi një qeveri që ka pasur tendenca të ketë një program të majt, ku në qendër do të ishte barazia sociale. Pra, pas një vit e disa muaj qeverisje, ne jemi largë kësaj themi këti premtimi, largë kësaj objektive, dhe në këto situatë është pak konfuze nga që ka tani disa propozime nga opozitat e cilat kategorikisht hidhen poshtë nga pushteti, si që ka qenë iniciativa për mundësine të rreqës e mjetëve nga trusti, apo një propozim tjetër për zbritjen aksizës në produktin e naftës dhe në disa elemente bazike, disa produkte bazike, po në anë tjetër, përveç që kemi kundërshtimin e qeverisë për këto propozime, nuk kemi një alternativë konkrete. Po më parë kishte edhe një pak, të themi nga 100 euro për disa kategori, për punëtor, për student, për pensioner, po prapë parët të cilat janë nuk u dëmtuara të papunët, nuk është se përpikuan gjë nga kjo ndim qeveritare. Si do që tjetë, Kosova putët në atë përshtërsim që e ndjen tashmë krejt rajoni, dhe debat, ajo që ka shihet që është vetëm që debatet dhe përplasjet vazhdojnë pozit opozit. Zoti Pozhari, po ndërko, në raport pakten me qytetarët e Shqipërisë, qytetarët e Kosovës morën një ndihmë të caktuar që lidhe drejt për drejt me krizën. Qytetarët shqiptare, vetëm ajo që morën, është premtimi se bordet e administrimit të çmimeve do t'i mbanin çmimet në kontroll, teksa shohim që për shembull në Shqipëri i ka kaluar 2.1 apo 2.2 euro për litër nafta e benzina. Në Kosovë, a ka ndihmuar kjo ndihmë drejt për drejt tek punëtorët? E thashë dhe me parë që kjo ndihmë ka qenë një së ardhur, por jo e mjaftueshme, nga që ka qenë një, themi, një zgjidhje afat shkurdër, por jo që mund të zgjidhë problemin në të ardhme, veçanërisht kur dihet se do të ballafaqohemi me ndoshta edhe mungesë të produkteve bazike apo me shtrejtim të tyre nga që rritet kostoja e importit nga vendet e tjera. Po, qka vendet të kësot është sësa i përket lajmeve që ne i marim nga Shqipëria, kësisht janë ato të cilat i propagandon kryeministri juaj Rama, i cili me gjas është kogja aktiv për vëdhet fjallë për promovimin e punës së ti dhe lënë të nënkuptoj se Shqipëria është një parojës dhe për shtetë tjera të evropiane dhe në më të shëbiteshim se me këtë temi propagandë të kryeministrit e Roma edhe Gjermani, shtetës të Gjermanisë apo të Francës të vinit kërkonin leje qëndrimin në Shqipëri. Me siguri edhe kjo mund të ndodhë, zdo ishte e qudi dhe do t'ishte edhe në konferencë live. Mirë, po do të befasoheshim, do të befasoheshim paqë nëse vetëm do t'i besoni në atyre fjallëve. Po ndërko, për të këthyër tek, le të themi, halët e Kosovarve,
sigurisht vazhdojnë që të ketë Kosova në treg një vërsi të produkteve ushqimore, por jo vetëm pra produkteve të rafteve të supermarketeve nga Serbia. E ndërkohë duket se dhe Shqipëria mund të kalojë në një vërsi edhe më të madhe nga Serbia, ndërkohë që për ta thelluar këtë, mund të çohet përpara dhe një proces sikurse është Open Balkan, i cili do t'jap edhe më shumë mundësi, sikurse parashikojnë analistët serbisë për të penetruar në tregun kosovar shqiptar. Kosovar ndoshta jo, nëse ju do të rezistoni. Serbia vazhdimisht ka pasur intenca që të jetë pranishme në tregun kosovar, mirë po ka qenë edhe vetëdia shtetore ajo që i ka bojkotuar prodhimin e Serbisë. Dhe ju kemi dhënë hapësirë prodhimeve të produktit vendor, por edhe atyre nga Shqipëria në rastet kur kemi gjetur në raftet tona, po to që në mas të madhe këtë determinohet edhe nga çmime dhe cilësia. Po anash cilësim, sa i përket çmimeve, ka një dallim në të gjitha pothuajse enorm kur e krahasojmë me vitet e mbarshme, ne kishim edhe periudhën e pandemisë, mos harrojmë në parë, po prapse prap nuk e afektoi asa ishte gjatë këtij viti. Nërso sa i përket balkonit do afro është një temë që hanë shumë diskutim, është një iniciative Zotit Kuqiq, të cilës si bashkan gjithë me shumë zelë Zotit Rama dhe të lejtë presionë në në shtetë dhe tjera, duke mos për e shtuar dhe Kosovën. Zotit Rama e dim duar të jetë nëse përkimi mbi disë Kosovës dhe Serbisë, mbi të gjitha është politik, pra nuk është në rafshin ekonomik, nga që ekonomia ka funksionuar dhe gjatë këtyre viteve ne kur ne kemi pasur paqartësi dhe ato përpiqen të zgjidhen për gjatë të dialogut. Pra, sidoqoftë të tjetë produktet të qarkullojnë andej këndej kufirit. Megjithatë, se cila është arsyeja që Zoti Rama ndihet më i afërt me Zotin Vučić në politika sa me Zotin Kurti, kjo mbetet të paqartë për ne. Thuash që është me ndje hapur dhe ashtu si që mundohet të paraqitet dhe të lëmë të kaluarën papa, ajo mund të rije vetëm në rastin kur udhëhesit e Serbisë, të cilët janë pasar statin e politikave dhe gjenocidale, pa kuptojnë se ta kërkojnë paljen dhe për krimet që i kanë shkaktuar dhe një kusisht të njëjnë pavarësinë e Kosovës. A konsideroni se ndoshta me Zotin Vučić, kryeministri shqiptar, ka një raport të kuptueshëm, le të themi, të nivelit të njëjtë bilateral, por ndërkohë, edhe pse ai është president, por ndërkohë me kryeministrin e Kosovës, duket se do donte që ta kishte, siç thon anglisht, under his wing, pra nën krahun e tij, njësoj si një si asistent apo si një vëlla të vogël, edhe në takimet që kanë pasur nuk kanë shkuar mirë sepse ndoshta nga që ai nuk i bindet. Dhe kryeministri do donte që ai t'i binde. Si e keni parë këtë raport në distancë midis të treve? E kjo është shtatlartësia e Zotit Rama, po shëndohet edhe në fatkeqësi, për fatkeqësi sepse ai kryesisht atë sjellje ka që gjithë do t'i ketë në nësqetull, ndoshta është ndonjë kompleks të i regjistruar qysh në moshën më të hershme, po këto probleme së mund t'ja zgjidha së kuj Zotit Rama, për deri sa nuk e ka kuptuar se gjatë qëndrimit të Zotit Kurti në Shqipëri, atë vizitën që pa ta përsjellur Zotit Kurti, pa të kërkuar më parë makro shëngjenin shqiptar, pra që të forcoj produkti i brenda kombëtar, për brenda të jemi më të unifikuar dhe më pas sigurisht që të tillë të jemi edhe për ballë shteteve tjera. Pra, janë dy koncepte tërsisht të ndryshme. Në këtë rast, Zoti Kushti më së paku ka arsye të ndjehet inferior ndaj Zotit Rama, ndoshta është mësuar me lider të tjerë dhe ka pasur të ndjehet të drejtë të ndjehet superior Zoti Rama, nga që kryesisht ai e ka vdekur vallën. Po në këtë rast, me këto qëndrime që i ka ndaj Ballkanit të hapur, marë parasysh, mos harroni edhe deklaratat e kancelarit gjerman që ishte për vizitë në Kosovë, ku e theksoj që do të rifiloj së shpejti procedura për takimet në procesin e Berlinit, atëherë në një mënyrë ose tjetër, rëndësia Ballkanit të hapur zhbëhet, veçanërisht, nuk e di për sa të një rëtëm, për atë që nuk i kanë kuptuar se kjo është një projekt kurose. Pra, pavarësisht se
në politikën e jashtme Shqipëria pretendon dhe zotohet se po punon për hir të Kosovës në lobimin e saj kryesor në ambasadat në vendet huaja. Duket sikur në fakt Shqipëria nuk po e dëgjon Kosovën kur Kosova thot jo Ballkani i hapur. Pse ndodh kjo? Pse ndodh kjo ky dualitet, pra që edhe kërkon të pretendoj se po punon për hir të Kosovës, nga ana tjetër edhe nuk dëgjon nevojat reale të Kosovës. Dua besoj që ka të bëjë me koncepte të ndryshme. Nuk dua të dhe veç fjalëve që zoti Rama më të rëndësishëm se sa interesin barkontare ka interes, biznes interese. Pra, dua të jemi pangarkuar nga kjo pjesë, edhe pse dyshimet, thënë të drejtën, shprehen, haptazi, nga që nuk ka tjetër si të shpjegohet në një rrethon, kur ka pasur edhe deklarimet e titullit, të tipit i të i kalojmë rëmujat e të kaluarës. Ati i zotërinë duke të tregoj dikush se ne nuk kemi bërë rëmuj, po kanë ardhë dhe kanë bërë gjenocid në vendin tonë, kanë ardhë kanë bërë fmi, kleq, gra, trupat e të cilëve enda nuk dihen se ku janë. Duhet ati se është një proces e dialogut i cili po përpiqet ndër të tjera të zbarë dhe platin e të pagjeturve, që të vetëdijsoj Serbin që është përgjegjëse për të gjitha të katrahur të shkaktuar që nuk ka qenë vetëm rëmuj, po ka qenë po e përsëris gjenocid në shumë shtetë, në tri shtetë së paku në 10 vitet e viteve të 90 në dekadën e fundit të shekullit pra 21. Është problemi që zoti Rama duhet ta ketë parasysh se pa u qaruar këto gjëra që janë tashmë në abërim, nuk mund të ketë një marveshje ashtelet ekonomike si që i pretendon, pavarësisht të vullnetet e ti cili do qoftaj. Kështu që bëm mirë që të dëgjej pak o zërin e bashkon vazhët e ti këtë e kufirit, nga që ne përdalim nga Zoti Rama, këtë fëqion e kemi shumë të një orë, dhe thot nuk është se nuk i dim taktikat e ti, nuk është se nuk kemi provuar të dialogojmë edhe në rrafshën që a i synon, mirë po, e vetë një gjë që ka bërë Serbia ka përpituar në kohë. Tash rrethanat janë kur vetë faktori ndërkombëtar, vetë bashkimi evropian kërkon që Serbia të shkputet nga ndikimi rus. Një gjë të tillë shihet që Serbia nuk është e gatshme që ta bëj, ndërkohë orientimi i Kosovës, njëkohësisht edhe Shqipërisë, besoj që është i fuqishëm drejt bashkimit evropian. Dhe këtu shihen në qarpazi dhe thotë orientimet të cilat i kanë shtetet e Ballkanit për ndihmën. Zoti Pozhari, ju keni dëshmuar se janë, si kurse të gjithë ne, janë kryer disa takime të ashtu quajtura ndërqeveritare midis Shqipërisë dhe Kosovës, janë nënshkruar me 10 marrëveshje nga ministra homolog në turizëm, në infrastrukturë, në ekonomi, në finance, kështu me radhë. Ndërkohë, të paktën qytetarët shqiptar nuk është se kanë ndjerë diçka të prekshme për sa i takon kësaj marrëdhënie ekskluzive që do duhej të kishim me Kosovën. Si ndihet efekti këtyre marrëveshjeve dhe këtyre konferencave ndërqeveritare për te kufirit shqiptar, pra në Kosovë? Kështu diçka konkrete nga këto marrëveshje kohët e fundit e që më mbetën dhe mendë është se shtetat si të Shqipërisë nuk kanë nevojë të marrin në leje që ndrime dhe të parasytën vazhdimisht në syrat e Ministrisë e Punëve të Brendshme nga që është bërë kjo letësi e qëndrimit në Kosovë, gjë që për mendimin tim do të duhet ndodhë të qëmati, se i përket pjesës bashkëpunimit tregtar, gruaj se ende jemi në fazën kur ato atët do të kalë mëshim në kufi nëse do të ketë ndo një inat ndër themi ndërqeveritar se i përket akteve kryesor të qeverisë, nuk është as përsa ofërmi, po thot nuk shihet vëmeti për të pasur një qarkullim të një këllë qoftë tregtar, po qoftë edhe ndër njerëzor, nga që ne edhe kurdim atë... Po pse mendoni se është kjo? Pse nuk nxitet do të shkëmbimi tregtar? Po, këtë e do duhet ta pyesim zotin Rama, sepse ai për herë të tretë është në pushtet.
më Dakor, shumë përgjësia nuk besoj se e ka ai në dorë drejt për drejt marrëdhëniet midis tregtarëve të Kosovës dhe tregtarëve të Shqipërisë. Ai pretendon që ka bërë maksimumin, që kjo të jetë lehtë. Jo, nuk pajtohem, nga që mendoj se qeverit e kam pikrisht këtë në dorë, sepse varet kritika qeveritare se kuj i apën për parësi saj për këtë nga kjesës me në Dogan, me të vëshë, cilat janë letësirat, dhe të tëtë një shtetë kër e ka vullnetin për të putur një produkt në treg, për të krijuar një konkurencë sa më të mirë fillt, dhe për, duke pasur edhe atë dëshirën e mirë që produktet shqiptare të shtrihen gjithandej. Njerëzit që të kanë nevojë për punë, sidomos në kohë krize, mos mirën me formalitetet e shumta, pra është tërësisht në vullnetin e qeverisë se si do të veprojë. Mirë që shpo e gjenë vullnetin për të bashkëpunuar me Zotin Vučić, aq më të lehtë do ta kishte vullnetin për të bashkëpunuar me Kosovën, nëse vetëm ai vullnet do të ekzistojë. Ndërkohë, Kosova në vetvete ka një lloj ende një lloj po e quajmë pengese për sa i takon në raport me vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, i cili është liberalizimi i vizave. Përveç punës sezonale 90 ditore në Europë, ndoshta shpesh ilegalisht, çfarë josh tjetër qytetarët kosovar për ta synuar liberalizimin e vizave si një aspirat? Në fakt, liberalizimi i vizave është topë që diskutohet në këtë kohë, nga që atë e kanë marrë thuaj se të gjitha shtetet për jashtë këtu Kosovën dhe Bosnjën, nëse s'ka bëj, dhe mbetën i shteti vetëm në Evropë që është i privuar nga liria e levizjes. Një mund të imaginoni, sot një Serbie cilë i ka shkaktuar tri luftra, apropo e për sëris leviz, pa problem, dhe njëre pa da thënë se ta zëm në kohën e luftës, ne kemi njerëz që e kanë lëshuar Kosovën për të jetuar në shtetet e tjera, ndoshta nuk janë kthyer, dhe sot gjelati mund ta vizitoj më lehtë se sa një familjar nga Kosova, sepse gjelati lëviz ndërshëm dhe nuk e ka problemin e vizave, ndërsa ne këtu në Kosovë duhet të ballafaqohemi edhe me këtë regjim që është regjimi më i padrejtë dhe e shpërfaq fare qartë shumë fytyrësinë e Evropës, edhe po marrë shkans nga vizita e mundit të kancelari Gjerman, si pas fjallëve të cilin, ta imbjetet i përkushtuar veçanërisht në liberalizimin e vizave për Kosovën që do të angazhohet, dhije që Franca ka qenë shumë blokuse në kodretin, njëjë si që ka qenë blokuse dhe për Macedoninë, Veriu dhe Shqipërinë, sa i përket ndërtimit dhe bashkimin evropian, dhe të shohim se si do të zhvillohet tutje, po ajo që ka shihet qysh tash është se bizneset kanë mungesë të punëtorëve, nga që e punëtorët për levizin drejt vendeve të bashkimit evropian, sigurisht për një pagë edhe të dinjitetshme, nuk është me fjala vetëm për punëtorët të kënjëzeje të caktuara, po edhe për profesionistët shëndetësorë, të cilët në mas të madhe janë duke levizur drejt të shtetit të Gjermanisë kërësisht, dhe kjo është duke paraqitur një problem tjetër në vete për Kosovën, pra njërës të cilët janë të dryshëm edhe ashtu e gjenë deportimin rrugën dhe kështu ne u bëm si shtetet që furnizojnë shumë mirë shtetet e huaja me profesionistët në rinjën tonë, po nuk bim të aqmojmë atë sa kemi këtu. Zëti Pozhari, në fakt, jeni i qartë në analizën që po bëjmë për aktualitetin, po unë do doja t'ju ktheja vetëm pak pas në kohë, për të kuptuar në qofse kemi ende efekte. E kam fjallën për taksën 100% që u vendos para kësaj qeverie ndaj produkteve të Serbisë. Pati efekte negative, pozitive për ekonominë e Kosovës, për konsumatorin kosovar, a ndihen ato efekte ende dhe në gjykimin tuaj ishte një manovër e mirë, heqja, apo duhej mbajtur ende? Në fakt, taksa 100% për produktet sërbe ishte në tje për veprim politik, për të gjykuar një veprim të duar ekonomik nëse është i qëlluar se jo, duhet këtë parametra dhe të tila, a i në atë rast kur u vendosë në dërmarë nga ishqeverisja e Haradinajt, ishte për të stopuar më tje për procesin e dialogun, nga që ju më fasitini që të mësë përshëritemi ato që u zhvilluan akuzat, kundra akuzat, edhe që u shtrim dhe këtë
një marrëveshje ku mund të përfshinte edhe shkëmbimin territorial, pra ishte një stopim i dialogu, sigurisht që ajo e dëmtoi në mas të madhe Serbinë për aq kohë, mirë po ishte në kundërshtim me të gjitha marrëveshjet të cilat i kanë nënshkruar Kosova, dhe prapodhemi ishte një masë përkohshme, e cila ndoshta i shërbeu zotit Haradinaj për të nxjerrur nga situata, por nuk është që i solli ndonjë dobi sa i përket fuqisë të elektorale, gjithë që i dëshmonë në zhjetën me pasme. Po sa i përket taksës, 100%, ajo sigurisht që u quaj dhe papranushme nga shtetët të Nike, dhe që nërishtë vendet e Quintit, dhe u zbe, më pas u reduktua në premtime dhe reciprociteti. Por kështë qeveri të ashe ka për obligim, që ti përmbohet asaj që ka deklaruar në parazjeve se në raport me Serbinë çdo gjë do të jetë reciproke, përfshirë edhe bllokadën që mund t'i bëhen mallrave nga Kosova në Serbi apo edhe të çarkullimit. Deri më tash nuk është se ndërmarr veprime sa i përket reciprocitetit. Kjo ndoshta nga vullneti i kryeministrit kurdi që mos të jetë pala kosovare bllokuese në dialog, por ti e për mundësi këti formatit dialogut për cilit që thuhet se në qendër, në epiqendër e ka njohen e ndërsil të shtetësis e Kosovës dhe sigurisht të dhana siltas të Kosovës ndaj Serbis dhe ti avim kohë, pese që kohë dhe të qërtë se gjitha në mirë. Do doja të kthesha te kjo e fundit që sa po thatë, por vetëm një pyetje ndërmjet. A i dëmton më shumë blokada e mundshme, apo taksa në 100%, apo blokada me targat, për shembul, dhe pengimi i mundshëm i importeve të produkteve nga Serbia në Kosovë? A i dëmton më shumë Serbinë apo Kosovën? Pra a dëmtohet Serbia ekonomikisht, apo dëmtohet konsumi në Kosovë? Në fakt, prapë këtu i kemi, nuk i kemi vetëm temën ekonomike, kemi edhe temën politike. Ishte rasti targave që ju për e përmendni, dhe Kosova e shprej vullnetin për të gjetur një alternativë nga të tri alternativat që përfaqësuesit evropian i propozuan, ndërsa Serbia prapë ishte hezituese dhe bllokuese. Këtu do të thotë është situata është në një tet të thikës dhe nuk është këtë çështja teknike, sepse prapë në fund të fundit është problemi politika i cili dominon, sepse këtë termat ekonomike dhe shumë vjetë mund të gjendët zgjidhja dhe sigurisht është tregu i hapur dhe qytetarët mund të zgjedhin se cila produkte do t'i konsumojnë, para se gjithashtu do t'i konsumojnë ato produkte që janë më të panjushme për gjegën atyre. Dhe në këtë pikë, prapë po them, ka qenë një loj e Serbisë e cila ka përfituar në kohë nga dialogu teknik i cili është marrë dhe me çështjet e tilla dhe kështu ka vepruar politikisht në mënyrë të padukshme, po që më pas janë pa rezultatet, nëse kemi për bazë disa tërheqjet e njohjeve të Kosovës, apo edhe të arritjes së saj që mos Kosova mos të adarsohet në një asnjë organizatë ndërkombëtare. Dhe tash shihni pra paradoksin, derisa Serbia të bllokon, që të organizohesh dhe që të ambersohesh në cilën do organizat, të bësh qëpar do hapi në drejtim të agendës evropiane, ajo të fton në Balkanin e hapur, po të lutëm eja. Pro, cili është rezoni për dhe kuptuar drejt këtë sjellje të Serbisë, cili është blokuese në çdo hap ndaj Kosovës, ndërsa është ftuese në Balkanin e hapur. Mbasi këtë drejt. Ndonjëherë pa ndërmjet. Ka një mospërputhje apo një diskoherencë, mund themi, në kuptimin e asaj që pikërisht. Është komplet paradoks. Është një shtet që të blokon, është një shtet që të tërhek njohjet, është një shtet që të të një pavarësim, të dhejme në fund, është një shtet që të fton dhe këmbull dhe i thotë zoni drama, faleminderit që më përkrojnë këtë iniciativë. Për që batë e flasë? Një pyetje e fundit, koha në dispozicion në mbaroj, por një pyetje e fundit, do jenë dhe zgjedhjet e ardhshme së shpejti, ndërkohë kryeministri Kurti duket se në sondazhe partia e tij vetëvendosje nuk po bën aq mirë saç pritej apo sa në të kaluarën që ishte në rritje, duket se edhe prej boshtit ideologjik ka lëvizur disi që do të thotë nga
jo negociatave të vendosje, tashmë s'ka më kuptim emri, sepse kemi shkuar tek dialogu, nga flamuri lara-lara i Kosovës dhe flamuri shqiptar si vetëm simbol, ka shkuar tek flamuri me yje. Pra kemi disa lëvizje simbolike nga boshti prej të cilit nuk ishte lëvizur kur sa kohë ishte në opozit. A mendoni se qytetarët kosovar po perceptojnë që shpesh politika është në fakt demagogji edhe kur vjen fjala për të qeverisur cili do që të ulet në atë karrike do jeti detyruar të bëj disa politika publike standarde? Unë kam të rënë me partë dhe Zoti Kurti, nuk është vetëm kryeministri i 50% njerëzve të cilët e kanë votuar, por është edhe i 50% që nuk e ka votuar. Pra, ai ka përpara një agjend të cilën do si do të duhet ta ecë përpara, duke përfshirë këtu edhe dialogun që me partë thoshte që nuk është ndër prioritetet e tij, po imponua dhe duhet ulet në tavolinën e diskutimit. Po ajo që kemi vërejtë është se që nga korriku i vitit kaluar, nuk ka pasur takime deri në rastin kur ishte ajo darka në Berlin, pra ka një ngaftësi sa i përket dialogut, siç duket është një tendencë e qeverisë që të mos ngudhet në këtë drejtim, ndërkohë që shtetet mike kërkojnë një rezultat të menjëhershëm sa i përket asaj pjese se kjo në këtë qëllë dhe vendosja e ka vlerësuar gjatë kohës sa kjo organizatë nuk ishte parti politike, dhe në momente që u shëndru në parti politike, si dhe që tjetë, duhet të ndjekë edhe kursin e që kërkojnë edhe institucion shtetërore, sepse ato të obligojnë. Por në përgjësi, politika, jo vetëm për ta veçuar Zotin Kurti, apo këtë qoftë tjetër, është një temë ku qytetarët zatë që me shesin produktin e tyre dhe se cili mund të abinë qytetarin së është në i miri. Po kuptohet që është larga i entuziazmi i qedjeve dhe këtë mbrit shkurtit, kur edhe të vendosi këta i 50%, sepse qytetarët ja dhanë mundësinë e qeverisjes dhe është herë të gjykohet kjo qeverisje, nga që tash kemi një vit e disa muaj qeverisje, dhe të zgjedhje tashme, nëse diçka nuk ndodhë në ndërkohë, ka spako dhe tre vite, kështu që për tre vite është ku e konsiderushme për të treguar vetën kjo qeverisje.